Ishte shumë interesante atëre kur u mblodhën firmat për referendumin për plerat. Edhe udhëheqësi e hoqi referendori referendumin alo, a tha që nuk do pranojnë plerat. E thashun, mos e hani këtë llokumë, i thash këtyre që merreshin, se si dihet i vjen qefi më vonë. Edhe kështu ndodhi. Tani ne s'kemi çaj themi më njëri tjetrit se ne e dim që jemi të gjithë pro popullit, po e vetmja gjë që dua të them është kjo që thot Lediandro Boniku, që edhe po të gaboj, le të gaboj populli. Boll gabuan këta që kemi në kryese. Këta kanë gabuar më shumë se ç'duhet. Suksese na kanë në krah. Këta vin nën gabime dhe nën gabime dhe një krim. Nën plus një gabime. Ti ftoj për një kafe për ta? Po patjetër. Nga Erioni në Erion. Un jam i bindur që të gjithë jemi dakord që nuk është formulë përfundimtare referendumi për të përmirësuar gjithë problematikat që ka demokracia në Shqipëri, por referendumi është një mundësi e mirë për t'i dhënë besim dhe shpresë qytetarëve që kanë përsëri diçka në dorë, sepse po e shikojmë gjithë që dhe ne vetë kur shkojmë në ditën e zgjedhjeve, gjithmonë më shumë po shkojmë me idenë që s'mund ndryshojmë gjë, na ka ikur forca për ndryshuar sistemin politik apo mënyrën se si qeverisë të vendit. Shpresoj gjithashtu që kjo nisëm të shohet deri në fund, që mos kemi, nëse do të kemi dështim, të shuhet edhe një mundësi tjetër në mendin e njerëzve që mund të sjellin ndryshim. Sepse lëvizjet e reja që kanë dalë deri më sot, e kanë sjellë pak a shumë të plogështi. Të gjithë atyre që duan të angazhohen në politikë, e shikojmë që po fillojnë mendojnë që nuk ndryshohet dot politika kollaj. Kështu që të nisëm, të jemi të gjithë bashkë, shpresoj që siç është ky grup sot edhe me të tjerë që s'kan mundur do të vinë, të qëndrojnë të bashkuar, mos ndodhin ato që mbetjet apo përçarjet e zakonshme, dhe të çohet edhe në mos nuk jo me këtë legjislaturë, me legjislaturën e ardhshme apo edhe me organizimet më të gjëra, jo vetëm me ne që jemi në një sallë, por edhe me mbledhje firmash apo nisma të tjera, të ushtrohet presioni i durë për ta kthyer në ligj të drejtë. Faleminderit. Erion, të falenderoj jashtë zakonit shumë. Parimet e Këshillit e Evropës me cilave janë dhe ato të vullnetit drejt për drejt, duhet pa tjetër të restaurohen, edhe nuk kam asë i e të një presja, asë i shtetë të më shumë një fjallë asaj që thatë juve dhe kolegët e tjerë. Personalisht, ju më njihni konsistenca e organizatës që unë përfajsoj është e tilë që nuk i legjerat në mes të rrugës. Realisht e duar shumë të projektligje dhe besoj që mund të jetë ndoshta shansi i fundit përpara se ta praktikisim shpresën mbi cilësinë e demokracisë në Shqipëri. Dhe ndoshta thjesht dua ta bëjmë edhe mandej hot helmatisëm hip plotësisht ose të fillojmë të marrim frym, një nga të dyja. Kështu që absolutisht do t'ju mbaj në kontakt permanent, ndërkohë që ju ftoj. Ligji është i afishuar për inpute, secili mund të jetë diçka për të përmirësuar dhe është një proces të pakën deri në këtë fazë demokratik. I kemi marë, Arben, në kuadrë të balafaqimit të ofertave politike në vitin 2017, në kryetarës aktuale të kuvendit, do të votoj, në ka thënë, në shpresojmë që ajo nuk do të konsumoj ndryshe, e premtimin e dhënë, në këtë mënyrë, ne kemi në video, minimalisht do themi që na tekshu për tekshu, këto e mjetët tona, shu që jufte për një kafe, gjitha taj që nuk e kanë, po arda, mendoj, e kam e merat, e di që jenë nga kjesë redaksionalit. 2 minutes.